Po kam shumë të thënë mua, kam folur gjatë. Do të japim fjalën grekut fillimisht, pastaj do vazhdojmë edhe me banorët, pasi okay. Që greku gjatë shfaqjes klipit shpreh dëshirë me komentu kët klip, okay. Edhe kët raport. Unë nuk e kuptoj as pak sjelljen e Rinesës ndaj Fatmirit. Edhe pron kur kesh mrena aty, biles harrova s'di ç'a që ro, s'di ç'a ro diçka se po okay. Ta më reagu. Se Fatmiri tha, në momentin që kesh aty, Fatmiri tha, hajtini pak, hajtini kini konsiderat që jena musafirt aty, mm-hmm. Rinesa ju këthymin i tënë shumë të keq, shkur qip, shumë të nalt, edhe u që dita, hajtini u mërë si shok, u e me thonë. Mas ne i thash Fatmirit, thash pse kjo kështu, thash thuj më rëvdo që ako kjo kështu, thash Fatmiri tha jësë mëj, hajtini, mm-hmm. Dhe i në fund e kom vendosë që mësë mi u kundërvyjë. Edhe tash me thonë drejtën unë e prita me reagu pak mas e t'vjen Rinesa, me thonë pse që i ka mirë kështu. E dina shumë mirë që edhe unë e se e më kom rena, po edhe se e më dole jashtë, Fatmiri i ka nejtë ofër të në kohën. Të në kohën, sa a ka bo, shpesher u para gjyku që pe bënë për nëj farë interesja, ku me ditë qka, po... Po dele kundërta se Fatmir alo po vazhdon mos miu kundërvyrin Rinesës, kështu që po dele mendoj që Fatmir në më e ka pas prej fillimit deri në fund, deri që tash ti më e ka pas me qëllim të mirë atë dashninë që ka dhënë atë afrimitetin të Rinesës. Nuk besoj që ka pas me përdor. Nuk e besoj kur. Po sidomos dje ma ka hek, edhe nëse e kom pas nëjtë dyshim në herë, dje Fatmir ma ka hek dyshimin krejt. Rinesa, une nuk e kuptoj pse Rinesa me morë me apos ka shumë inati Fatmirit. Për se din, së nusëm ka... Pra ti t'i ke vrej që Rinesa po mbojn inati? Po, inati. Edhe reagime që pëpën, edhe zonin që pjarrit, edhe... A vëdin, mish pak, sobër për që ka dal të akry dhe që në të dy gjisht dhe njën. Sobër pak. Se je kam dekoncentruar. Po e ne harrosh mua në anë vloçë. Ka të thotë. Ju lutem vazhdojmë. Edhe nuk e kuptojsha, por nuk e gjesha në far vegzë, më thon pse Rinesa e ka marr kaq shumë inati Fatmirit. Pa marr parasysh edhe sikur ku me diçka, më pas thon Fatmir Rinesa, pse si ka thon, nuk duhet në drejtë farmyr nuk duhet mja ngrit zonin ashtu edhe mi u kthyr Rinesa Fatmirit për derisa e ka fruton kohën. Mm-hmm. Për derisa Rinesa ja ka dhon besimin Fatmirit, mi ja ka lëzu historinë e vet. A vëdin, po. Është një peshë shumë e rëndë. Mi ja dhon dikujna, tash unë s'po më çat peshë s'po kam mundësi me a dis po s'jam i gatshëm, më thon pi avo çat peshë dikujna që e ka që shumë e rëndë edhe po del para publikut edhe pse u gjyku ma shumë e u para gjyku e mësu përdor, prapa i ka vendos me marë me kalzu, edhe tashti e kryua në të obligimin tem, atë lojën tem e pipjen. Lojën nga anë e Rinesës. Po, tashti po thëm lojën nga anë e Rinesës. Do më thonë, po më ndonë që ka mujtë Rinesa me e përdor Fatmirin vetëm për me e tregu historinë e saj, pasi që ajo në atë ko nuk ka qene gashme me e tregu historinë. Dere që tashti që shtu pipjen. Si pas me, abdin ashtu, e këmë gavim, për dhe ishtë ashtu pipjen. Se ta është e kryti ato dhe, momenti që e mu një farloj vëmendje, mi u këndërvyjë ashtu Fatmirën, nuk e di, nuk po marrë e shkurgjesh. Angela? Gacmon Greku. Jo, e di, edhe mu më gacmoj shumë fjalla e Grekut, edhe se ja boni pytin, pse, ja shumë e thjesht, Rines, bravo që e zgjuar, bravo që e ke kuptuar lojën e Fatmirit, se t'ka përkrahur për pjesën e vetë, për me hetë, për me marë, nëse e mba një mëndë që Fatmiri është rritur gjatë mbrojtjes që i ka bërë Rinesës. Por ka ardhur koha që Rinesa... është rritur në lojë? Po, është rritur në lojë ndaj Rinesës. Por Rinesa tashmë e ka kuptuar lojën. Edhe tashmë ja kthejmë në këtë lojë situate, sepse nuk do të thot tani, hajde se e ngriti Rinesën, e ngriti dhe Rinesa tani duhet të rri prapë